Emri nuk juhoq nga dera për shefi kësaj zyre u ndërrua. Nga e mërkura me Ministrinë e Zhvillimit Rajonal, udhëheq Makbule Shkodra. Këtë detyrë asaj ia dha kryeministri në dorëheqje Ramush Haradinaj, pasi Rasim Demiri mori mandatin e deputetit dhe hoqi dorë nga drejtimi këtij digasteri. Ministri para shkuarjes së tij e di që ka biseduar edhe me kryeministrin dhe ka thënë që në rast se ai do ta jap betimin për deputet, ka propozuar që unë të jem personi që do të ushtroj përgjithsinë ministre në detyrë. Ndonse këtë përgjithsi nuk dihet për sa kohë do ta ushtroj, ajo zotohet për përkushtim. Kur jeni zyrtare shtetërore, nuk mund shikoni punën se çka ka lyp për një orë ose dy orë. Nëse është nevoja edhe një orë për të shërbyer shtetit juaj, duhet të shërbeni. Nuk duhet ta reduktojmë kuptimin se sa është kjo, do zgjat një ditë a dy ditë. Shkodra, e cila para këtij posti ishte zëvendës ministre e ministrisë që tash drejton, thotë se punës e ja nisi sapo pranoi detyrën. Sot isha te stafi civil dhe një herë u konsultuam do të thotë me sekretarin se cilat janë punat që kanë mbetur tani sa kohë. Pas Shkodrës, Haradinaj në mbledhjen e qeverisë emroi edhe Lulzim Rafunën si ministër në detyrë të financave në vend të Bedri Hamzës. Mirpo Rafuna nuk deshi të komentoj zgjedhjen e tij si ministër në detyrë i financave.